Instytucioni prefekty to shumë i shqetësum, jemi në kontakt të vazhdueshëm jo vetëm për djegjen dhe stabilizimin e meturinave dhe të hotspoteve për të cilat edhe qeveria shqiptare ka akorduar edhe fonde të veçanta për stabilizimin dhe për neutralizimin e këtyre mbetjeve. Dhe jo vetëm në bashkinë e Shkodrës, por në të gjithë qarkun e Shkodrës dhe në përditshmërinë tonë, ne kemi grafiqet të detyrueshme që duhet për me unjekë. Është përgjegjësi e pushtetit venor, është përgjegjësi edhe jona, për të marrë masat edhe është shumë shqetësuese dhe në këtë moment që edhe unë pa e shikoj është vërtet shumë shqetësuese.